kjo varsja është ka një vibrim shumë pozitiv, është nga një pemë që është në Himalaja dhe kjo sintonizohet me energjinë time. Kur energjitë e mia janë të ulta, kjo është një sipun depozite dhe më mban në një farë ekuilibri. Mm-hmm. Plus që thonë që të mbron nga energjitë negative. Nuk e di sa vërtet thonë kjo, por gjithsesi u ndiem këndshëm. Është një gjë interesante në fakt, edhe më bëri përshtypje para ku po përgatiteshim, më thash ta pyes Albanin pse vendosi këtë varse. Dhe pas ka një histori shumë të veçantë dhe interesante. Janë lotët, quhet lotët e Shivës. Kur Shiva quhet yogi i parë, ai që transmetoi jogën në Himalajat e epërme, humbi të dashurën dhe ai nga që rodhi lotët e tij u kthyen në këtë pemë. Mm-hmm. Dhe kjo quhet Rudraksha, lotët e Shivës.